Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Të gjitha njohim këtë lule, por pa kush e di se ajo trajton të gjitha këto probleme. Për vite me radhë, Lule Radhiqa ka qenë kryefjala e shumë recetave bimore më të mira për shëndetin. Përdorimi më i përhapur i Lule Radhiqës është në formën e çajit. Çaj Lule Radhiqës mund të përgatitet shumë lehtë duke u zirë petale dhe lulet. Lule Radhiqa është e pasur me ushqyes, karotenoide, vitamina, minerale dhe antioksidant. Të gjitha këto përbërës organik kanë ndikime domethënëse në shëndetin e organizmit. Çaji i petaleve dhe gjetheve të Lule Radhiqës është shumë i pasur me kalcium, hekur, kalium, vitaminën K, vitaminën A dhe B6. Ky lëng përmban edhe antioksidantë të cilët eliminojnë dëmet e shkaktuar nga radikalet e lira. Barishtet e Lule Radhiqës mund edhe të jani të freskta sepse kanë shumë vlera ushqyese se spinaqi dhe brokoli. Studimet konfirmojnë se pirja ditore e çajit të Lule Radhiqës mund të ulë nivelin e sheqerit në gjak. Një gjë e tillë është e rëndësishme madje edhe për të mbajtur larg problemet e sheqerit. Çaji Lule Radhiqës ofron alternativa të shkëlqyera pa kafein për njerëzit që kërkojnë gjallëri dhe energji gjatë ditës. Për shembull, rrënja e bimës mund të piqet dhe mund të hahet dhe të bëhet çaj i pasuruar me antioksidant minerale, të sjellë energji dhe të sjellë gjithashtu shumë përfitime pa kafein. Fillimi i mbar është edhe rënje nga pesha. Disa studime sipas health.com kanë zbuluar se Lule Radhiqa është efikase edhe për të rënë nga pesha. Gjethet pengojnë edhe në enzimat që çlirohen gjatë tretjes, të cilat mundësojnë magazinimin afatgjatë të yndyrës në trup. Antioksidantët e çaj do të mbrojnë organizmin nga radikalet e lira, të cilat shtrëngojnë rrugët e frymëmarrjes në shfaqjen e problemeve dhe sëmundjeve kronike. Ndaj dhe çaji Lule Radhiqës është një nga produktet më të mira ushqyese në rast se dini se si ta përdorni për të marrë përfitimet e tyre unike në dobi të shëndetit tuaj. Për vite me radhë, Lule Radhiqa ka qenë kryefjalë e shumë recetave bimore në të mirë të shëndetit. Përdorimi më i prapur i saj është në formën e çajit. Por çfarë ndodh organizmit tuaj nëse konsumoni Lule Radhiqe çdo ditë? Organizmi do të furnizohet me ushqyes. Çaji i petaleve të gjetheve të Lule Radhiqës është i pasur me kalcium, hekur, kalium, vitaminën K, vitaminën A, B6. Ky lëng përmban edhe antioksidantë të cilët eliminojnë dëmet e shkaktuar nga radikalet e lira. Barishtet të Lule Radhiqës mund t'jani të freskta sepse kanë vlera ushqyese si spinaqi dhe brokoli. Ato mbajnë larg diabetin. Studimet konfirmojnë se pirja ditore e çajit të Lule Radhiqës mund të ulë nivelin e sheqerit. Një gjë e tillë është rëndësishme kritike për mbajtjen larg të diabetit. Do të ndjeni energjik pa pasur nevojë për kafe. Çaji Lule Radhiqës ofron alternativa të shkëlqyera pa kafein për njerëzit që kërkojnë gjallëri dhe energji gjatë ditës. Për shembull, rrënja e bimës mund të piqet dhe mund të bëhet si çaj i pasur me antioksidant, minerale, të sjellë energji dhe por pa kafein. Trupi do të ketë më pak lëngje të akumuluara. Në shumë raste ndjenja e fryrjes shkakton akumulim të lëngjeve në trup. Nëse pije çdo ditë çaj Lule Radhiqës, nxit eliminimin e lëngjeve të tepërta. Fillimi i mbar për të rënë nga pesha. Disa studime kanë zbuluar se Lule Radhiqa është efikase për të rënë nga pesha. Megjithatë, është e rëndësishme që të përmirësoni shëndetin tuaj. Mëlçia do të jetë më e shëndetshme. Çaj Lule Radhiqeve ndihmon në detoksifikimin e mëlçisë dhe mbron atë nga problemet duke përmirësuar funksionet e saj. Duke qenë se ky çaj nxit urinimin, ai është efikas në trajtimin e infeksioneve të ndryshme në pastrimin e veshkave. Do të keni kocka më të forta. Mineralit të çaj Lule Radhiqës ushqen kocka dhe shmanga osteoporozën. Për këtë arsye çaji mund të pihet rregullisht për të mbrojtur edhe nga një sër problemesh. Njerëzit alergjik duhet të shmangin Lule Radhiqën, Lule Delën, kamomilin, Lule Menekshen, Lule dhe Dielli sepse kanë substanca që nxisin alergji. Vendosni Lule Radhiqet gjethe të thata të freskëta në një çajnik. Hidhni ujë dhe vendosni çajniku në zjarr. Për një filxhan kafeje me bimë nevojiten 2 filxhan çaji me ujë. Çaji mund të bëhet i fortë duke hedhur pak ujë ose i lehtë duke hedhur më shumë ujë. Sapo ujë të nisë të zgjehë, hiqeni nga zjarri dhe lini të ftohet për pak minuta. Më pas e kulloni dhe hidhni në një filxhan. Mund ta pini të ngrohtë ose të ftohtë dhe disa njerëz preferojnë të shtojnë pak sheqer dhe mjalt, që është një zgjidhje ideale në dobi të shëndetit tuaj. Shumë njerëz e konsiderojnë Lule Radhiqen si bar të keq që rritet edhe në lëndina në kopshtet që nxitet dhe shfarosjen e saj. Për fat, kjo është e mbushur me vitamina minerale që veprojnë si një çaj bimor.
Bima e lule radhiqes ka përfitime shëndetësore si përmirësimi funksioneve të tretjes, mëlçisë dhe veshkave. Lule radhiqe jo vetëm që rrit aftësinë metabolike detoksifikuese të mëlçisë, por gjithashtu veshkat janë në një diuretik që shoqërohen edhe me mesin e ilaçeve bimore. Disa njerëz preferojnë të konsumojnë në një formë çaji në mënyrë që të largojnë toksinat nga trupi. Në këtë video do të njiheni me faktorët që jeni duke marrë parasysh përpara se të filloni një detoksifikim të tillë. Për njerëzit janë rikthyer edhe përdorimin e lule radhiqeve. Ekstraktet e lule radhiqes kanë një histori të gjatë përdorimi veçanërisht në mjekësinë tradicionale kineze dhe në mjekësinë amerikane. Amerikanët e përdornin lule radhiqen duke e zjerë në trajtimin e problemeve të veshkave, entjeve, problemeve të lëkurës, urthit dhe shqetësimeve të stomakut. Dhe mund tjetë gjithashtu një mburojë shumë e mirë për organizmin. Është e rëndësishme që ajo të ofroj vlerat të larta ushqyese, duke rritur edhe përfitime dhe duke marë edhe vlerat të larta për shëndetin e përgjithshëm. Prandaj siguroni që të siguroni në dietën tuaj përdorimin e lule radhiqeve për të marrë vlerat e tyre unike dhe për të përmirësuar shëndetin e përgjithshëm. Ajo është një nga produktet më të mira në dobi të trupit, dhe si e tillë mund të rrisë dozat e shëndetit. Në mjekësinë tradicionale kineze, lule radhiqe përdoret për problemet e stomakut, apandësitit dhe problemeve tuaja të gjirit. Lule radhiqe është një burim i shkëlqyer i vitaminës A, C dhe K. Një filxhan me lule radhiqe ka 112% vlera ditore të vitaminës A, 32% të vitaminës C dhe 535% të vitaminës K. Këto vitamina ndihmojnë në mbajtjen e sistemit imun të shëndetshëm, në ruajtjen e kockave dhe rregullojnë koagulimin e gjakut. Të thata dhe të ruajtura si duhet, rrënjët e lule radhiqeve mund të mbahen deri në një vit. Ky proces është shumë i thjeshtë. Pasi keni zgjedhur rrënjët, shtyni ato në ujë për disa minuta dhe më pas i shplani derisa të pastrohen plotësisht. Pritni rrënjën në copa të vogla për të pjekur në furrë në 200 gradë për rreth 1 orë. Kjo do të zhvogëlojë dhe do t'i thajë ato plotësisht. Prandaj i vendosni ato në kavanoz hermetik dhe i përdorni për çaj. Ndërsa gjethet mund t'i përdorni në sallata ose edhe në sanduiqe. Por përpara përdorimit duhet të dini edhe efektet e tyre negative. Lule radhiqe është një nga barërat mjekësor më pak problematike, por ajo ende mbar të rreziqe në disa njerëz. Ende nuk dihen mjaftueshëm për përdorimin e lule radhiqeve gjatë shtatzanisë dhe ushqyerjes me gji, kështu që ekspertët këshillojnë që të mos e konsumoni gjatë kësaj periudhe. Ajo gjithashtu mund të kundërveprojë me antibiotikët duke ulur efikasitetin e tyre, si të ndërveprojë negativisht me medikamentet që ndryshojnë funksionet të mëlçisë dhe diuretikët. Prandaj është e rëndësishme që në këto raste të dini edhe përdorimin dhe anën e tyre negative. Lule radhiqe është një bimë me përfitime të mahnitshme në shëndetin e kockave dhe të mëlçisë, madje edhe kundër diabetit. Të gjithë ne e njohim këtë bimë, por jo të gjithë ja dimë vlerat. Ne na duket e thjeshtë si një bimë normale që rritet në rrugë ose edhe në vazo, por lule radhiqe më tepër është e rëndësishme për shëndetin. Sipas Brightside, do ju sjellim përfitime shëndetësore që ju vijnë nëse e përdorni këtë bimë. Ndihmon në forcimin e kockave. Lule radhiqeja përmban kalcium dhe lëndë të tjera ushqyese që forcojnë kockat dhe shëndetin e përgjithshëm të tyre. Ato përmbajnë vitaminën C dhe antioksidant. Parandalon dhe kuron problemet dhe çrregullimet e mëlçisë. Konsumi lule radhiqeve mund të parandalojë hemoragjinë e mëlçisë për shkak të pranisë së sasisë së pasur të antioksidantëve, vitaminës C dhe luteinës. Lule radhiqeja gjithashtu stimulon mëlçinë, rrit edhe tretjen dhe mbështet qarkullimin e duhur të gjakut. Është një produkt shumë i mirë edhe për diabetikët. Healthline sugjeron konsumin e rregullt të lule radhiqeve pasi është e rëndësishme për sheqerin. Ajo ul nivelet e sheqerit sepse arrit prodhimin e insulinës në pankreas. Është e mirë kundër çrregullimeve urinare, rinon dhe riparon lëkurën, trajton fytyrën. Pastron aknet në fytyrë, largon puçrat nga fytyra, prandaj sugjerohet të konsumohet sa më shumë lule radhiqe. Ajo ju ndihmon edhe në përshpejtimin e metabolizmit duke ulur kështu edhe peshën e tepërt. Lule radhiqe ka veti mahnitse në humbjen e peshës, ndaj nëse doni ta humbisni atë, shtojeni lule radhiqe në dietën tuaj. Vëmendje:
Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos së zëvëndësoj në këshillat të mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe da shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë tuaj.